Ja. Shikoj, shikoj. Po se unë lëviz me këmbë prandaj. A do më ta bu një supë? Jo. Kështu bio? Jo. A do të isha omël, të bim tani është O, zosi nëna ime, sikur kam shku të shtëpia e gjyshes time. Jo. Ha, a don... Që po mendon, a don... Të menu. A don... U, qyqa, unë baklavën sa e fare. A do më ta bu një sitli ashtë? Në fakt, a kemi pul? Po karkalec, qyqa, jo. Po, kërpull? Kërpull. Nuk besoj. Vishte se ka për Po. në. Valla, s'ka tani se edhe në lypa gjithë. Janë lavatriçe. Yes. Nëse jashtë lavatriçës. I kanë marrë këtë. Jashtë pa lama. Po, e të palam, po. Pëshqira ka tani, po janë palam. Që që i la këtë është dhe mu janë nisi më mi la kënd. Duk se jeti e po të vishën. Kuku. Po ku e qon? Që, të shtrati i personit. Jo, ajo është e imja. A jo, t'ja është, he. Fal. E kam marrë për mos me kthy më kurrë. A po? S'më pëlqen. Ani, okej. Në fakt është e Loreas, jo e imja. Po derisa të shkoj te Lorea. Ç'do do thash se O, vdek shumë për ty që shikon njerëz. thash se do e varje te kamera thonë. Se ja vesha. O, vllai madh, shumë. Valla. Çka dishte? Mish pule? Kërpudh. Kërpudh, po, tjetër? E ka, kaq. Që për mish pule. Po jo tani, jo më qafë se më streson kur çohesh një mijë herë. Rri Robin O, nuk ka li unë klejt kështë ma herët. O, rrin. Hik. Kur hik, nuk vje kështu fju, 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 fju. O, po tu më të bo diçka se kështu s'po më nejt pa buk. Edhe... Gjëja që urrej më shumë, kur të mblidhen 70 njerëz te koka. Çka, që ke pyetje të poshtë. A do me të sjell diçka? Po, a keni nevojë për diçka? Po kam. Që të çuditshme pas ke thënë të gishtave? Pas e kështu se të futura brenda. Sot më kanë bo që mi ka asi. Se s'e kum pas. Të çum tuta. E ti, mos mi këshirë. Jo. Kuiki, kuiki, kuiki. Kam qef. Ii. Të meshme. Edhe i thash. Të çum tuta, si qofte. Si qofte? Si qofte. Një sekond. Okej. Shumë çum tuta. Shumë. Që? Kum për mu, dhe kum thonë, mos i një fillit, të që. Tash më shteq, fare ja. Bëj shaka. Se ke bukur. E lejtë është i këto fore, bëj shaka. Bëj shaka më vërtet se po të ngacmoja. Më zot bëj këtë me pudër, do bëj duksin tat.